Sot, pas mesnata, ka ndodhur në Durrës një akt kriminal, mafios, ku bandit i kanë vënë zjarin dhe kanë shkatruar plotësisht makinën familjare të shefit të auditit Armand Telitit të KQZ-s. Ky akt kriminal i tipit mafios vjen mbas gjetjeve që bëri auditi i KQZ-s, zoti Teliti, disa muaj më parë, me importimin e të paktën 3000 votuesve nga Vangjush Dako dhe 600 votuesve nga Elvis Alia Servin Roshi, të cilët në përmjet skemës si importimit zgjedhjeve, një skemë kriminale kjo, e provuar plotësisht nga prokuroria, arritën që të manipulonin rezultatin zgjedhor. Ne i bëjmë thirrje policisë shtetit që të zbulojë sa më parë autorët dhe organizatorët dhe të tregojë me fakte se nuk është në anën e banditëve dhe organizatorëve Vangjush Dako dhe Elvis Roshi, dhe të zbulojë sa më parë autorët, ekzekutorët dhe organizatorët e këtij akti mafios. Ne kemi dyshime të forta se pas aktit mafios të vënjes zjarit të makinës familjare të zotit Teliti, është dyshja gjushi me Ervin Roshi. I bëjmë thirrje prokurorisë dhe i kërkojmë me forcë të zhvillojë një hetim të plotë dhe efikas të çështjes, duke zbuluar dhe vënë para drejtësisë banditët që kryen aktin mafioz sot dhe organizatorët të cilët kanë frymëzuar dhe organizuar këtë akt kriminal. I bëjmë thirrje dhe ose besë të shënoj në raport, në raportin përfundimtar, këtë akt mafios, në të ushtruar nga bandat dhe nga oligarkët që janë mbas këtyre bandave, ndaj administratës zgjedhore, edhe mbas një muaj, mbas përfundimit të këtij rezultati.